e quajti pjesë të trekën gjitë të Bermudës me të e përgjigjet për her të par Bashës. Disa dit më par, kryetari Partiz Demokratike Lulzim Basha reshtoj presidentin Ilir Meta në kampin e kundërshtarve të ti duke quajtur pjesë të trekën gjitë të Bermudës. Dhe të së keqes së bashku me Berishën dhe Kryeministrin Rama. Presidenti Meta i ktheu këtë përgjigje duke cilësuar si lapsus këtë deklaratë të kreu të Partisë Demokratike. Gjithsesi, Meta ngarkon Bashën me 4 përgjegjësi madhore për gjendjen në të cilën sipas tij ndodhet sot vendi. Së pari, bojkoti i reformës administrative territoriale për para zgjedhjeve vendore të 2015-s. Opozita ka patur të gjitha ofertat për të dhënë një plan të sajin dhe jo vetëm kaq, por demokratët të cilëve sot u serviret Ilir Meta si pjesë e këtij trekënçi së dyti, që në momentin që është hedhur ideja e djegjes së mandateve, kanë thënë që ajo është një çmenduri. Si do të diqni mandatet për çështjen e pushtetit lokal, e njëjta gjë, dhe po kështu, bojkoti i reformës në drejtësi ishte me pasoja katastrofike për kapjen e shtetit. Sa herë ka thënë Ilir Meta ati Lulzim Bashës, por edhe LSI-s, bëni një platformë për reformën në drejtësi bazuar me votat e ndryshimit të kushtetutës me 120 vota, deklaroi Meta.